Absolutisht. Po flas për shqiptarin. Pa gjykim. Pa lidhje. Ky asistent. Unë po ti ke luftuar, ta ka luftuar. Unë kam provu. Çu s'ka luftuar? Ata s'ka luftuar. Jo, më vini luftuar. Na kemi luftuar. Lëvizë u çka nuk mund të provosh shtetin shqiptar. Ata luftojnë. Mum ka dëgjuar Greqia. Shqipnisë më shumë se sot do të ndrojë. Presidentin shoni më vonë deri ku. Çfarë do të bëjë? Çka ka ndodhur? Çka ka ndodhur? Mum ka shpall besën ndrojë. Mum ka bërë me Greqia, Greqia. Pse? Për 5 vite, për aktivitetet tuaja. Valla, ta pasqan bon. Nu pot să-mi crenor. Sincer, nu pot să-mi crenor. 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 Nu pot Po? Kështu? Pa, ta janë vetë a să-mi crenor. Nu pot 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 să-mi crenor. Unë jam shumë krenar që punoj për tale. Unë jam shumë krenar që bëj aktivitete atje. A, okay. Edhe ju jeni krenar që imbroni dhe afirmoni vlerat çome. Kjo është diçka tjetër. Dëgjoni, unë nuk pres më mahjek ata person në ngrolla. Blukun. Unë pres, unë jam një njeri që shkoj edhe në tjetër mënyrë atje. Se edhe nuk e kam atë problemis. Nëse vjen momentumi. Jo me bo rëmuja pa lidhje, po nëse vjen momentumi shqiptar. Gjë jo, vati natës neq. Ok. Edhe mu bërë shumë krenor ajo. Ok. Me ma pas mu grek tinot edhe sërb, unë jëm... A jo, zbonë këtu me thonë se na po kem nevoj me na njuft. Kush? Greqia dhe edhe Serbia. Unë nuk e pranoj kur. As pranimin e Serbis, as Greqis. A që ti sfedon Kosovën, po ne? Qysh, po s'ka me t'pranu Serbia kur? Mu se thuj be se pala gjukim... O nuk pranon o zëtni. Ajo t'pranon si Shqipri e vetë valis. Po pala gjukim be është... Ok, çelaj e mbyllim. Çelaj se kemi kapësirë se cilin me 25 vjet. Rregull e çarçuam këtë çelaj. Nëse çelaj urdhëro çelaj kaloi kal u shpërcëndrum be i debatit.